Kjo është dita e xhuma. Kjo është dita e zgjedhur Allahu xhaleshanu. A nuk duhet të ndihesh mirë ti sot që ke ardhur ditë xhuma këtu, në këtë vend ku përmendet Zoti xhaleshanu? A nuk duhet ta ndihesh veten i privilegjuar i zgjedhur i Allahut që ka ardhur sot në ditë xhuma? Të ka dashur Allahu fort që ti ke ardhur. Të ka dashur Allahu xhaleshanu fort që ti ke prezantuar në këtë ditë xhuma. Sepse prezenca e njeriu ditën e xhuma do të thotë një trajtim specifik nga Allahu xhaleshanu për robin e tij dhe për të dashurin e tij. Allahu na bof për aty në njerëzve që sa të jenë gjallë dhe me shpirt nuk e lejnë kur ditën e xhuma. Sepse pejgamberi sallallahu alejhi wasallam tha në një hadith tjetër: "La yatakhallafanna aqwamun an yawmil jum'a" ose hadith transmetimi tjetër: "La yad'anna aqwamun yawmal jum'a hatta yahtimanna Allahu ala qulubihim." Ka do të ketë njerëz që do të lejnë ditët e xhuma e do të përfundojnë me zemra të vulosura, Allahu na ruaj. Dita e xhuma, dita më e zgjedhur e Zotit dhe dita më e veçantë e Zotit dhe ngjarjet më të rëndësishme të Zotit kanë për të ndodhur ditën e xhuma.